Prefekti dhe njëkohësisht kreu i shoqatës Omonia në Gjirokastër, Spiro Ksera, tregon se cila do të jenë lëvizjet politike të Partisë Bashkimi për të Drejtat e Njeriut, pako nga zgjedhjet e përgjithshme në qershor. Si përfaqësuese e pakicave greke në Parlamentin Shqiptar, PBDN-ja sipas Kserës, vetëm pas Kongresit të partisë më 9 maj do të vendosë për një marrëveshje parazgjedhore. Në këtë qeverisje ne kemi gjetur hapësirat e dhura, kemi gjetur veten në minoritet, investimet janë të shumta dhe të mëdha, dhe shpresojmë që kryesyja e partisë dhe Kongresi do jetë ai që të vendosë vazhdimin e aleancës ose jo, nga që elektorati është i përqëndruar në dy qarqet e jugut, si që është ai i Gjirokastrës dhe i Vlorës, ne do kemi një dinamik dhe do kemi të sigurt prezencën tonë në Parlamentin Shqiptar. Përsa i takon procesit të pajisjes së qytetarëve me karta identiteti, Ksera deklaron se deri tani është mbuluar 15% e numrit të gjithë atyre që kanë aplikuar. Në bashkitë e më dha të qarku Gjirokastrës që mbulon numrin më të madh të qytetarëve që do pajisen me letër njoftime për herë të parë, do thosha që ecën normalisht. Pavarësisht nga vendosja qoftë opozitës dhe qoftë aktorëve të tjerë në skenën qendrore të politikës shqiptare për frenimin e këtij sistemi, Spiro Ksera tregon se procesi i pajisjes me karta identiteti në qarkun e Gjirokastrës do të përfundojë deri më 28 qershor, pavarësisht disa problemeve që janë shfaqur në qytetin e Përmetit.